Sidoqoftë, ne përshëndesim edhe shtyrjen me 30 ditë të zbatimit sa marveshje, gjë që pash që e ka përshëndetur pak më parë edhe shefi diplomacisë europiane Zoti Borrell, gjë që u kërkua edhe nga Shtetet Bashkuara për mes ambasadorit në Prishtinë, dhe unë i bëj thirrje autoriteteve në Beograd, presidentit të Serbisë, që të mos ushqejnë me asnjë lloj justifikimi dhe me asnjë lloj alibije grupet caktuara në veriun e Kosovës, që për arsyet e tyre i kundërvijen zbatimi të një marrëveshje që jo vetëm duhet zbatuar, por është e vlefshme të zbatohet edhe për t'i dhënë më shumë besueshmëri dialogut mes Serbisë dhe Kosovës.